Çdo politikan që nuk justifikon dot pasurinë e vet, të familjes vet, madje edhe të ortakëve, personave që njihen botërisht se administrojnë pasuritë apo pronat e tyre, duhet të largohet nga politika dhe ky mekanizëm t'i largon nga politika. Jepi spaku të resurset e nevojshme. Filloje me mua, me kryetarin e Partisë Demokratike, me kryetarin e opozitës, nëse ke frikë ta fillosh me kryeministrin. Organet e vettingut si KPK dhe KPA janë në ditët e fundit të mandatit të tyre kushtetues. Që të zgjatet afati kushtetues si tyre, duhet që Partia Demokratike pra Lulzim Basha me deputetet e ti të votojnë në parlament. Nga anë e ti, kryeministri Edi Rama duke ditur se Lulzim Basha është zënë qark, ta se vettingu votohet dhe ai nuk negociohet. Pra i tregoj derën Bashës se nuk e ngashkon, po ashtu dhe ambasadori Amerikan e Yuri Kim. Pas një takimi me shefin e prezencës së OSBE-s në Tiranë, Vincenzo Del Manaco, ambasadori amerikan e Yuri Kim në një postim në Twitter, tregoi se diplomati amerikan e ka kërkuar hapur këtë gjë Partisë Demokratike. Ne bijem dakord që në përputhje me rekomandimet e ONM-s, parlamenti duhet të miratojë ndryshimet kushtetuese për të zgjatur mandatin e institucioneve të vettingut, kështu shkroi ambasadori amerikan. Pra projekti për të leckosur opozitën duke bërë të lëpijet vazhdimisht atë që ka përshtyrë akoma vazhdon. Me të njëjtën logjikë që përjashtoi Berishën, pra se është me kërkesë amerikane, Basha nuk mund t'i shmanget dot as votimit të vettingut. Ndonse prej 5 vitesh, Basha nuk ka lënë të zezë nga goja pa thënë për këtë proces vettingu. Partia Demokratike dhe Lulzim Basha kanë akuzuar se organet e vettingut janë të kontrolluara nga njerëzit e kryeministrit dhe se ata zbatojnë urdhat e Angjëll Agaçit, sekretarit të përgjithshëm të kryeministrisë, se lista se kush kalon dhe kush ngel vjen nga kryeministria dhe të tjerë dhe të tjerë. E çfarë nuk ka thënë Basha dhe deputetët e tij, të cilët tani po shkojnë varg si specat për të votuar, sapo të thërras Rama dhe ambasadorja. Ndërkohë Lulzim Basha ka bërë disa kërkesa për ndryshime kushtetuese dhe i ka bërë kastile që të detyrojnë kryeministrin për ato që Basha do në këmbim të votës për vettingun. Por skema e krejut aktual të Partisë Demokratike duket se nuk do të zbatohet, pasi ka hyrë në lojë ambasadori amerikan e cila sot ishte mjaft e qartë, dhe ajo shkroi se duhet të votohet. E po të duash mos shkon në parlament, zoti Luli, ishte nën teksi ambasadores, pasi si që ja bëri dhe ish kryeministri Sali Berisha, për një dit i vjen letra dhe Lulzim Bashës si person non grata në SBA. Ndaj dhe kjo gjë quhet e mbaruar, pra zgjatja e vettingu do të bëhet, do apo nuk do Partia Demokratike dhe Lulzim Basha. Në të vërtet vettingu pastroj një klas të korruptuar gjyqtarësh dhe prokurorësh, por dhe ka djegur disa të tjerë të papërzier me politikën dhe korupcionin, por dhe se donte rilindja të mos ishin në drejtësi. Për këto ka folur Partia Demokratike ndërkohë që tani nuk ka asnjë takat të vendos kushte dhe të kërkoj sjarime për disa emra në vetting që janë krejt rilindjes dhe të pushtetit. Enkelejt Ali Bejaj, nënkryetari Partisë Demokratike para disa ditësh, deklaroi në media se nuk ka asnjë emergjencë për vettingun, pasi sipas tij e kryen këtë gjëja. Ja çfarë thënë ndër të tjera Ali Bejaj. Nuk ka ngërç. Kushtetuta parashikon që në momentin kur përfundon afati pjesa e mbetur, duhet të ushtrojë këtë gjëja dhe KLP, dhe kjo është në ndryshimet e kushtetutës së 2016-s, e duhet trokitur nga të gjithë. Kërkohet vetëm zgjatja e afati, nuk ka nevojë se kryen vettingu këtë gjën, theksoi nënkryetari Partisë Demokratike. Ndërsa tani Partia Demokratike do shkojë të votojë mbi ato që ka përshtyrë mbi 4 vite e kusur. E ndërsa Lulzim Basha duhet së pari të kërkojë falje publike për akuzat monstruoze ndaj pjesëtarëve të vettingut, sepse ata po mbështeten nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Bashkimi Evropian. Prandaj para se të hyjë në sallën e parlamentit, Selia Blu ka nevojë të rrëfehet se pse sulmoi pamëshirë vettingun, pra ata që e zbatojnë në praktikë. Përse atë që thot sot nuk e thot nesër, e përse nuk mbështet këtë proces pastrimit të sistemit të drejtësisë, por akuzon ata me të gjitha baderitë. Ndaj Basha do të shkoj pari në parlament direkt pas Edi Ramës dhe do ta votoj hapur, gjoja me disa kritika sa për të largojen. Rëndësi ka që duhet votuar, por dhe duhet kërkuar falje për baltën që hodhin mbi vettingun.